Lulzimbasha dhe Rion Veliaj përfundojnë në gjykatën speciale. Nisi me deklaratat të kryebashkiakut të Tiranës Rion Veliaj gjatë fushatës elektorale se kryetari i opozitës shqiptare Kadisa Vila të padeklaruara përfundoi në dyert e gjykatave. Por duke qenë se kemi të bëjmë me persona me poste publike, nisi dhe ping-pongu mes hallkave të drejtësisë, përfshirë dhe gjykatën e lartë. Kjo e fundit, pa dim për shpifjet e kryetarit të PD-s Lulzim Basha, sot e ka përcjell për gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Atje do të gjykohet kjo batatë e nxehtë mes dy figurave të rëndësishme politike të opozitës dhe qeverisë vendore të kryeqytetit. Zgjedhjen e mosmarrveshjes së kompetencës ndërmjet gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë dhe gjykatës së posaçme të shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për shqyrtimin e çështjes penale. Data regjistrimit 30/3/2021 me viktime abuzuese Lulzim Basha kundër të akuzuarit Rion Veliaj për veprën penale, shpifja parashikuar nga neni 122 i kodit penal duke përcaktuar gjykatën e posaçme të shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit organizuar si gjykatë kompetente për shqyrtimin e çështjes. Në padi argumentohet se Veliaj si drejtuesi i fushatës së Partisë Socialiste për Tiranën ka bërë tre akuza konkrete duke shpifur për kundërshtarin politik me qëllim që t'i dëmtojë imazhin Zotit Basha. Burime nga PD bëjnë të ditur se padia konsideron si tre shpifjet e Rion Veliaj të akuzat se kryetari i PD-s u bë me 4 shtëpi gjatë tërmetit dhe pandemisë. Kryetari i PD-s ka përfituar gjatë periudhës së fatkeqësisë. Kryetari i PD-s ka ndërtuar kate pa leje. Këto të pavërteta janë bërë me qëllim dëmtimin e reputacionit dhe dëmtimin e imazhit në mënyrë të qëllimshme, duke qenë se Lulzim Basha është kryetari i PD-s në opozitë dhe Rion Veliaj si drejtues i fushatës zgjedhore të PS për qarkun e Tiranës. Këto deklarime shpifse i përdor për të përfituar kredo politike për ballë qytetarëve, si dhe për vete dhe për PS, thuhet në padinë ngritur për shpifje ndaj Rion Veliajt.